Shikuesa ABC News, ju përshëndes, unë jam Fabiola Hoxha, kjo është hapësira Breaking News, do t'jemi së bashku në vim, ku do të përcjellim hap pas hapi zhvillimet më kryesore, nisim me një herë, me një raportim të kolege saj Gena Korbi, pasi sot më 7 tetor, hapin dyert auditorit e universiteteve, do të qëjmë në fakt se sa student sot do t'ulen për të parë për këtë sezon, në fakt për këtë vit akademik, për të ndalur më pas e degët më preferuara, për edhe degët të cilët kanë më pak student të regjistruar. Të gjitha këto do të na sjell në këtë raportim të drejtë për drejtë kolegja Aigena Korbi. Aigena, të përshëndes, na trego pak sa student sot ulen në auditorit e universiteteve. Përshëndetje. Ka nisur sot mësimi në të gjithë shkollat e larta në të gjithë vendin, rreth 20.000 student janë ulur për herë të parë në auditore, është e njëjta shifër thuajse me vitin e shkuar. Degët më të pëlqyera këtë vit kanë qenë ato të teknologjisë e informacionit, shkencave kompjuterike, por dhe degët e shëndetit. Regjistrimet në këto degë janë mbyllur që ditët e para të raundit të parë të regjistrimeve. Ndërkohë, aktualisht ka ende kuota të lira dhe kanë qenë më pak të pëlqyera degët të bujqësisë apo mësuesisë. Pavarësisht se këto degë janë shpallur prioritet kombëtar dhe të gjithë ata që kishin interes për t'i vazhduar, qeveria i mbështeste me një paksa paga minimale. Pavarësisht kësaj, interesi ndonëse pak më i lartë se viti shkuar nuk ka qënë aji i pritshmi, duke plotësuar të gjitha kuotat e vëna në dispozicion. Degët ekonomiku dhe juridikut kanë ruajtur pothuajse të njëjtin trend me vitet e shkuara. Ndryshe nga vitet e më parshme, këtë vit për të ruajtur ose për të mos lejuar mbylljen e disa degëve, ka pasur dhe riorganizim të tyre, si për shembull në shkencat e natyrës janë hapur dy degë të reja, kimia tashmë nuk është vetëm degë kimie, por ka dhe kimi farmaceutike, apo fizika nuk është më vetëm fizik, por ka dhe degë fizik dhe shkenca kompjuterike bashk. Të gjithë ata që kanë aplikuar dhe janë regjistruar në këto degë kanë një mundësi për të punësuar ose si mësues, por edhe në tregun farmaceutik, apo për të dhënë mësim si mësues fizike, për shembull, apo edhe për të bërë pjesë e teknologjisë e informacionit. Kjo ka qenë një mënyrë riorganizimi për të mos lejuar mbylljen e këtyre degëve. Ndërkohë, pavarësisht se sot ka nisur shkolla në të gjithë universitetet, akoma kanë kohë të gjithë ata që duan të bëhen pjesë auditoreve për të qenë pjesë e tyre, pasi mund të regjistrohen sot në ditën e fundit të raundit të dytë. Por pavarësisht se raundi i dytë mbyllet sot, ata kanë një tjetër mundësi dhe kjo është për të mos lënë asnjë pa pavijuar shkollën e lartë. Të gjithë ata që duan të ndjekin studimet në Shqipëri kanë dhe këtë mundësi, mund të regjistrohen dhe të marrin pjesë, të nisin studimet në një prej programeve ku ka kuota të lira në raundin tjetër të regjistrimeve që hapet edhe pse shkolla e lartë ka nisur sot. Viti i ri akademik. Ndërkohë, Aigena, janë 20.000 student që sot nisin vitin e ri akademik. Dhe nëse e krahasojmë me vitin e kaluar, si mund të themi cili është trendi i regjistrimeve, si është? Këto janë shifrat e publikuara pak më herët nga Ministria e Arsimit, është thuajse e njëjta tendencë me vitin e shkuar, po kaq ka qenë dhe numri i të rinjve që janë ulur për herë të parë në auditore dhe vjet. Ndryshe nga vjet, këtë vit ato degë që kanë qenë më të pëlqyera kanë mbajtur vendin e parë, le ta quajmë kështu, kanë qenë degët e teknologjisë e informacionit, ndjekur nga shkencat mjekësore. Sipas specialistëve të arsimit, të dy këto degë, të dy këto programe studimi, çdo vit ka një rokat duke lënë njëra duke ja lënë vendin tjetrës, sa i përket rënditjes, një herë dalin të para të shkencat mjekësore, një herë ato të teknologjisë e informacionit. Ato që kanë ruajtur të njëjtën tendencë, siç thash pak më parë, janë në degët ekonomikut dhe të juridikut, që për vite me radhë thuajse nuk ndryshojnë, ndërkohë që pavarësisht përpjekjeve të Ministrisë së Arsimit për të nxitur interesin e të rinjve që të marrin pjesë edhe në degë që tashmë i duhen, ka nevojë vendi si degë të mësuesisë, kryesisht mësues të arsimit fillor, por dhe të arsimit të shkencave eksakte, le të themi matematik, fizika. Janë nxitur përmes, duke i mbështetur ata që duan studiojnë përmes pagesave,
një bursa paga minimale përfiton një studentët që duan të zgjedhin. Megjithatë, interesi nuk ka qenë ai pritshme, sepse kuotat nuk janë plotësuar, ka ende kuota të lira, ashtu si për degët e mësuesisë, edhe për degët të bujqësisë, por kuotat pa plotësuara ka ende tek gjuhët e huaja, ku pavarësisht se anglishtja ka një tendencë të lartë, vazhdon interesi për degët e anglishtes gjermanishtes, degët të tjera për shembull kanë zgjuar pak interes tek të rinjtë. Po, a ka deg ajgena të cilat këtë vit nuk kanë patur asnjë nxënës të regjistruar? Ose kanë patur aq shumë pak sa të mbyllet si deg? Në fakt ka pasur deg me një, dy student të regjistruar, por në këto kanë qenë më tepër në universitete private, por dhe në universitetet e rrethave. Në këtë moment kur jemi nuk mund të flasim për degë që rrezikojnë të mbyllen, pasi duhet të presim të përfundoj dhe raundi i regjistrimave, edhe raundi i lirë që pritet të nis pas fillimit të shkollës lartë për të bërë një përllogaritje, pasi nuk do të thotë që nëse një vit një degë nuk ka numrin në e duhur të studentëve, deri pak më parë ka qenë 10 studentë sipas ligjit të arsimit të lartë. Nuk duhet që ky numër të plotësohet vetëm një vit, por duhet që të përmbushen 3 vjet me radhë që nuk ka interes për të vendosur më pas a duhet riorganizuar kjo degë apo duhet mbyllur. Kjo është një politikë që më pas e vendosin vetë universitetet, por për të pasur një pasqyrë të qartë, pritet që të përfundoj i gjithë procesi i regjistrimit. Ajgena Korbi, faleminderit për këtë raportim. Jemi rikthyer në studio, vijojmë me lajmet. Policia e shtetit ka marrë një plan masash për garantimin e rendit dhe të sigurisë gjatë protestës së thirrur nga opozita sot në Tiranë. Mësohet se pas ditë do të angazhohen në teren mbi 1000 efektiv. Policia apelon pjesëmarrësit në tubim të distancohen nga aktet e dhunës, që prenisi së tubimit në orën 18:00 e deri në përfundim të tij do të jenë të bllokuara më shumë se 20 rrugë që lidhen me bulevardin Dëshmorët e Kombit. Për të garantuar rendin dhe sigurinë në protestën kombëtare të thirrur pas ditën e shtatëtorit nga opozita, policia e shtetit ka ndërmarrë një plan masash duke bllokuar disa nga segmentet rrugore që lidhen me bulevardin Dëshmorët e Kombit, që prej orës 18:00 deri në përfundim të tubimit do të ketë bllokim të lëvizjes së automjeteve në bulevard nga kryqëzimi i Ministrisë së Brendshme deri tek sheshi Nën Tereza dhe në rrugët Ukraina e Lirë, Papa Gjonpali i dytë dhe Ismail Qemali. Kufizime e qarkullimit të mjeteve do të ketë edhe në disa segmente të tjera në varësi të zhvillimit të protestës. Rrugët që do të bllokohen janë Kafe Europa, segmenti ushtari i panjohur deri tek Nënt Katçet, nga shkolla 1 Maj, kryqëzimi i Urës së ATSH-s deri tek rruga Elbasanit, kryqëzimi i Liceut Artistik deri tek Fakulteti i Gjuhëve të Huaja, sheshi Skënderbej, Bashkia e Tiranë dhe Pallati i Kulturës, kryqëzimi i Librit Universitar ai 21 dhjetorit deri te shkolla Sabahudin Gabrani, kryqëzimet në zonën e ish blokut, rruga Ibrahim Rugova dhe rruga Ismail Qemale. Rreth rrotullimi Zogu i Zi, kryqëzimi dhe ish stacionit trenit, kryqëzimi Urës së Tajvanit, ai rrugës Kavajës me hyrjen e sheshit Skënderbej, kryqëzimi Urës së ish hotel Dajtit, kryqëzimi Nënt Kaçeve, me rrugën e barikadave, rruga Dritan Hoxha përpara vendit quajtur Kupola, si edhe kryqëzimi pallatit me shigjeta. Mësohet se në teren do të jenë më shumë se 1000 forca policie, të cilët do të qëndrojnë para kryeministrisë si dhe institucioneve të tjera, ku protestuesit do të kryejnë tubimin. Policia e shtetit i bën thirrje organizatorëve, drejtuesve dhe pjesëmarrësve në tubime që të ushtrojnë të drejtën e tyre në tubim e të distancohen nga aktet e dhunës. Mirë, do të jemi në këto momente me kolegen Xhensila Kodra për të folur pikërisht për masat që policia do të ndërmarrë pas ditën e sotme në protestën e thirrur nga opozita. Xhensila. Nesila, të përshëndes, atëherë, do doja të fakt të ndalësha të një takim që zhvilluar ditën e djeshme, ka qenë drejtori i përgjithshëm i policisë Proda, e cili ka takuar drejtorin e policisë të Tiranës, gjithashtu edhe shefat e komisariateve. Çfarë kanë diskutuar ata? Pikërisht për këtë, Fabiola, në fakt që prej pas ditës së djeshme kanë dalë nga dëshmëri të përforcuar mbi 1000 efektiv policie dhe takimi i shefave të komisariateve, por po ashtu edhe drejtori të policisë së Tiranës Toni Vocaj me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ilir Proda vjen vetëm pak orë para nisjes së tubimit dhe protestës të organizuar dhe të thirrur në bulevardin Dëshmorët e Kombit nga Partia Demokratike. Pikërisht në këtë takim nga
Zoti Ilir Proda është kërkuar që të mos ketë provokime efektive të policisë, të cilët do të jenë në terren, ata të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, forcat e rendit, kryesisht forcat e rendit nga 6 komisariatet e Tiranës, në fakt, por edhe forcat shqiponja si dhe sektorët e tjerë në terren do të jetë po ashtu edhe efektiv të antiterrorit për të garantuar rindin dhe sigurin, në fakt të shkërkuar që pikërisht këta efektiv policie dhe punojës policie të mos provokohen nga aktet e dhunës nëse do të ketë gjatë tutbimit të thirrur nga organizatorët e Partisë Demokratike. Po ashtu, në takim është kërkuar edhe të ketë kontrole më të imtësishme, duke qenë se që prej pas ditës së djeshme ka nisur edhe gatishmëria me oraret shtesë të punojësve të policisë që do të jenë në mbarvajtjen e protestës dhe ruajtjen e rendit dhe sigurisë, është kërkuar që për një listë personash apo për personat e inkriminuar dhe personat të cilët edhe më herët në protestat e më hershme të thirrur nga opozita kanë kryer akte dhune dhe kanë qënë të dhunshëm gjatë këtyre protestave, është kërkuar nga ana e punojësve të policisë së shtetit, kryesisht nga drejtues të policisë së shtetit, që forcat e rendit dhe forcat e policisë t'i kenë në vëzhgim këta persona për t'i kontrolluar nëse do të kenë sende të jashtëligjshme, si mund të jenë sende të forta, shashka apo edhe molotov me vete. Ky kontroll në fakt ka nisur që prej mbrëmjes së dieshme nga ana e policisë për të gjitha ata persona që janë ka pas informacion dhe ka informacion policia që mund të jenë pjesë e protestës dhe nëse këta persona gjatë pas ditës së dieshme, por edhe gjatë gjithë ditës së sotme do të hasen në rrugët e kryeqytetit, do të kontrollohen nga ana e policisë. Në fakt po ashtu është kërkuar, mund të themi, nga ana e drejtuesve të policisë që të mos të provokohen nga ana e protestuesve nëse do të ketë raste dhune apo akte dhune, por të kenë edhe përforcime nga ana e punojësve të tjerë të policisë, të kërkojnë përforcimet shtesë. Janë marrë të gjitha tashmë nga ana e policisë, në fakt janë marrë të gjitha masat e nevojshme për sa i përket edhe mbarvajtjes së protestës, e konkretisht do të ketë një bllokim të kufizimeve për sa i përket të rrugëve kryesore që lidhen me bulevardin Dëshmorët e Kombit, po ashtu edhe kryqëzime në rrugët e tjera alternative, kjo për shkak se në lejen që partia dhe organizatorët e Partisë Demokratike i kanë kërkuar policisë së Tiranës, nuk jepet në fakt vetëm orari ku kanë kërkuar lejen, por nuk jepet një organizim i tyre apo një list me emra, me rrugët se ku do të shkojnë këta apo marshim apo tubimi ku do të kryen këta protestues. Konkretisht në leje është kërkuar vetëm nga ora 6 e pas ditës, 18:00 deri në orën 22, pra 10 të darkës, për një fash orari prej 4 orësh, por kjo leje është kërkuar në konkretisht si pas burimeve, specifikohet në shkresen që është dërguar në policinë e Tiranës, se ky tubim do të kryhet dhe kjo protest në fakt do të kryhet në bulevardin Dëshmorët e Kombit për para kryeministrisë, por gjithsesi masat e policisë janë më të shtrira dhe më të gjera për gjitha kryesisht në të gjitha rrugët që lidhen me bulevardin Dëshmorët e Kombit, aty ku do të paralizohet, mund të themi, edhe lëvizja e automjeteve, do të ketë edhe kufizime për qarkullimin e automjeteve dhe është kërkuar drejtuesve të mjeteve të përdorin rrugë alternative për të mos u ndeshur, mund të themi, pjesa e qytetarëve që nuk janë pjesë e protestës, të mos ndeshen me protestuesit. Pikërisht, ndërsa nga ana tjetër janë marrë masa po ashtu si edhe në protestat e tjera, janë vendosur kamera me rezolucion më të lartë për të identifikuar të gjithë ata protestues të dhunshëm, po ashtu edhe punojës policie, grupe të gatshme do të qëndrojnë në institucionet e tjera, siç janë ato ku mund të shkojnë dhe mund të nisin marshimin protestuesit e thirrur nga opozita, e kryesisht jo vetëm para kryeministrisë, por do të jetë edhe bashkia e Tiranës, Ministria e Brendshme, Drejtoria e Policisë së Tiranës, po ashtu edhe Parlamenti. Të paktën deri në këto momente që ne flasim, efektivët e policisë, një pjesë e mirë e tyre, janë në terren dhe në gatishmëri, duke kryer dhe kontrollet përkatëse, kryesisht për personat që kanë informacione se përdorin akte dhune në protest dhe mund të kenë sende të jashtëligjshme me vete. Do të shohim se si do të shkojë protesta e pasdites së sotme. Gjesla Kodra, të falenderoj shumë për këtë raportim të detajuar.
Sali Berisha u ka bërë thirrje shqiptarëve për mosbindje civile duke nisur nga sot në protestën e opozitës e deri në krimin e asaj që ai kërkon të një qeverie teknike. Berisha deklaron se do t'i përgjigjet dhëmb për dhëmb luftës që i ka shpallur Rama, një mesazh që duket si paralajmërim për dhunë në tubim. Nesër në Shqipëri fillon mosbindja civile, pa kthim, deri në vendosjen e qeverisë teknike. Në prag të kësaj ngjarje historike, unë dua të jap disa sqarime të fundit për çdo qytetar shqiptar dhe të adresoj thirrjen time për mbar shqiptarët. Kjo mosbindje civile nuk vjen si një rufe në qiell të hapur. Kjo mosbindje civile minimalisht ka 3 vite që kërkohet dhe që është paralajmëruar. Kjo mosbindje civile nesër vjen si përgjigje vetme që opozitës së shqiptarëve, shpresës së fundit të Shqipërisë i ka mbetur vendimit për që t'i përgjigjemi deklaratave për luftë ndaj nesh të Edi Ramës dhëm për dhëm, me të njëjtën vendosmëri që shqiptari ka treguar në histori ndaj çdo pushtuesi që ka shkelur territorin ose ka marrë lirinë e shqiptarëve. Një 65 vjeçar u vra në Sarand pasi u godit me shishëqel që nga shoku i tij me të cilin jetonte në një banesë për një vit. Ngjarja e rëndë ndodhi në oborrin e banesës së viktimës. Gëzim Bizgjoni, i divorcuar një vit pasi kishte ftuar shokun e tij të jetonin së bashku, i ka kërkuar të largohej. Autori, një person me precedent penal, ka kryer aktin e rëndë në gjendje të dehur. Një 65 vjeçar humbi jetën mbrëmjen e së dielës pasi u godit me shishe qelqi nga shoku i tij. Ngjarja e rëndë regjistrua në fshatin 6 të Sarandës. Policia vendore në njoftim zyrtar sqaroi se autori Admir Beqiri ka goditur me shishe qelqi viktimën Gëzim Bizjoni në oborrin e banesës së këtij të fundit. Si pasojë e dëmtimeve të marra, fatkeqësisht 65 vjeçari ka humbur jetën. Burimet bëjnë me dije se viktima ishte i divorcuar dhe rreth një vit më parë kishte marrë shokun e tij, Admir Beqirin, që të jetonin së bashku. Kohët e fundit dyshohet se viktima i kishte kërkuar 42 vjeçarit të largohej nga banesa e tij. Aktin e rënd Admir Beqiri e ka kryer në gjendje të dehur pasi prej kohësh autori kishte probleme me alkoolin. Me njëherë pas ngjarjes, shërbimet e komisariatit të Sarandës kanë arrestuar 42 vjeçarin, ndërkohë që vijon puna për sqarimin e mëtejshëm të rrethanave dhe dinamikës. Dy këmbësor humbën jetën dje në dy aksidente të regjistruara në Laç e Mat. Një efektive e krimeve në Laç ka drejtuar automjetin ka përplasur për vdekje një këmbësor. Më herët, një tjetër aksident me vdekje ndodhi në fshatin Suç të Matit. Një këmbësor u aksidentua për vdekje nga një 19 vjeçar. Dy këmbësor kanë ndëruar jetë dielën në dy aksidente të regjistruara në Laç dhe në Mat. Një efektive e krimeve në Laç, duke drejtuar automjetin, ka përplasur për vdekje një këmbësor. Në momentin e aksidentit, punonjësja policisë, Florinda Zvangu, ka qenë jashtë shërbimit. Më herët të dielën, një tjetër aksident me pasojë vdekje në regjistruar në fshatin Suç të Klosit. Një 41 vjeçar u përplas për vdekje në rrugën e fshatit Kurdari, pak metra larg kishës së fshatit. Leonard Doçi po lëviste në këmbë nga fshati Kurdari për në rrugën nacionale Klos Burrell, kur është goditur nga automjeti tip Benz me drejtues 19 vjeçarin Ergis Selimi. Përplasja ka qenë fort teksa e ka zhvendosur disa metra larg 41 vjeçarin duke e nxjerr jashtë rrugës. Automjeti ka lëvizur në kanal për rreth 30 metra ku edhe ka ngecur aty. 41 vjeçari Leonard Doçi është transportuar me urgjencë për në spitalin e Burrellit, por për shkak të plagëve të marra ka humbur jetën. Ndërkohë, të dy drejtuesit e automjeteve që kanë shkaktuar aksidentet janë shoqëruar në komisariat.
And I didn't show, but I wanted to know everything I could about you. See, I was told the dreams were made to be believed in. Për çdo gatim, shija, gëzim, zgjedhja e të gjithve. Miell Ola, mbledh familjen bashk nga Atlas. Merr kredi për çfarë të duash ti. Kalo pushimet që ke ndërruar. Ose përfundo studimet me kredi konsumatore deri në 1.5 milion lekë. Me normë interesi duke filluar nga 8%. Kredi Spa, 20 vite, ja ku jam me ty. Shuaj jetën, përjeto freskin me lemon soda, shijen originale italiane. Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, ndër të rikthehemi edhe një herë në fakt protestës që pritet të mbahet ditën e sotme dhe më konkretisht te plani i masave të marra nga policia e shtetit, sikundër janë marrë masa pothuajse në pikat kryesore aty ku është paralajmëruar se do të nisë protesta. Këto janë pamje që vijnë drejt për drejt nga godina e kryeministrisë, si një prej institucioneve që në çdo protestë më parshme është goditur, le të themi, me sende apo edhe me mjete të tjera. Si gjithmonë, policia merr masa për të mbrojtur institucionet e një rëndësie të veçantë, siç e shohim, dyert dhe dritaret janë veshur me një veshje metalike për të mos lejuar futjen e protestuesve brenda ambienteve të kryeministrisë, por edhe hedhjen e mjeteve që mund të jenë mjete kam të ndryshme që zakonisht përdorin protestuesit në protesta si kjo që do të zhvillohet sot, se cila është njoftuar se do të nisë në orën 18, por nuk ka shumë informacion rreth organizimit apo itinerarit. Megjithatë, janë marrë masa të forta nga ana e policisë së shtetit, janë mbi 1200 efektiv policie në gatishmëri, sikundër janë bllokuar ose do të bllokohen që në prej orës së 18 akset më kryesore që lidhen me bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Përgjigjen se kush e propozoi i pari planin për të investuar në ishullin e Sazanit e jep prestigjozja Wall Street Journal. Në një artikull të së përditshme së amerikane, thuhet pasi vizituan Shqipërinë vitin e shkuar vajza dhe dhëndri i Trump, mbetën të mahnitur nga bukuria e bregdetit shqiptar dhe një vit më pas, Kushner ja propozoi projektin kryeministrit Edi Rama gjatë një takimi në forumin ekonomik të Davosit. E përditshmja amerikane Wall Street Journal i ka dedikuar një artikull planit të Jared Kushner për të investuar në bregdetin shqiptar, duke i vënë si titull këtij shkrimi Aventurat e shkëlqyera të Jared dhe Ivanka. Wall Street Journal ka zbuluar disa detaje interesante mbi planin e dhëndrit të ish presidentit Donald Trump sa i përket frymëzimit të tij fillestar për të investuar në ishullin e Sazanit dhe në Zvërnec, si dhe disa takime të tij me kryeministrin shqiptar Edi Rama. Sipas të përditshmes amerikane, çifti Jared Ivanka u mahnitën nga bukuritë natyrore të jugut të Shqipërisë përgjatë pushimeve të tyre vitin e shkuar dhe ftuan në një darkë kryeministri Edi Rama në jahtin e tyre luksoz. Propozimi i parë i planit të investimit ndodhi disa muaj më vonë gjatë një takimi që Jared Kushner pati me kryeministrin shqiptar në forumin ekonomik botror të Davos në Zvicër. Sipas Wall Street Journal, Kushner kishte pyetur Edi Ramën për mundësitë e një investimi nga kompanitë e tij në Shqipëri dhe kishte marrë më pas edhe atë që media amerikane e quan bekimin e kryeministrit. Në një prononcim për Wall Street Journal, Kushner ka thënë se nuk e di nëse rikthimi i Trump në shtëpinë e bardhë do ta ndihmojë atë apo do t'i prish punë, duke shtuar se paragjykimet ndaj tij vetëm do të shtoheshin. Plani Jared Kushner për Sazanin është një projekt me vlerë 1 miliard dollar, ndërsa negocetat me qeverinë shqiptare vijojnë. Shqipëria nuk është i vetmi vend në Ballkan ku dhëndri ish presidentit amerikan po kërkon të investojë, pasi një tjetër projekt miliona dollarësh po diskutohet të investohet edhe në Serbi, duke e bërë kështu Ballkanin një zonë të kërkuar nga investitorët e huaj.
Ka nisur në Shkodër java e filmit të pavarur i Dromeno. Autor vendas nga rajoni dhe Europa janë bërë pjesë edicionit të tretë me zhanre të ndryshme. Shkodra mirëprit edicionin e tretë të festivalit të filmit të pavarur i Dromeno. Një festival i cili vjen në këtë edicion ministerisht, por dhe me pjesëmarrjen e autorëve nga jashtë vendit, të cilët janë bërë pjesë e festës së filmit në kryeqendrën e Veriut. Për organizatorët e edicionit këtij viti premton surpriza. Ne tashmë jemi patent ndërkombëtare dhe mikpritëm në festival 2943 aplikime, prej ku zgjedhen 58. Premtojmë një festival jena mësu me thënë tjerë zakonshëm, po unë kisha me thënë premtoj një festival njerëzor që kam labua me provu emocione të cilat ne me zipresi me ndame të tanë ju. Nga data 5 deri në datën 11 tetor, të gjitha pasionuarit pas filmave do të kenë mundësi të ndjekin në Kinema Republika zhanre të ndryshme të filmave pjesë e këtij festivali, i cili ka mbledhur rreth vetes autor vendas si dhe nga rajoni dhe Europa. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër njoftë të klikoni në webin ton abcnews.al për të marrë aty të tjera zhvillime, gjithashtu mund të ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Pas pak vjen Kassandra Pali, qëndroni me ABC.